Një 65 vjeçare është aksidentuar për vdekje nga një makinë ndërsa qëndronte ulur pranë shtëpisë së saj. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në fshatin Konjat, që ndodhet buzë autostradës Rogozhin-Lushnja. Policia tha se Bedrije Dedej u godit nga një makinë që doli nga një rrugë gjatë orëve të pasdites. Pas përplasjes, 65 vjeçaria mori plagë të rënda dhe u dërgua më njëherë në spital, por nuk mundi të mbijetonte. Sipas hetimeve të para, makina që drejtohej nga Klodian Osia, 28 vjeç, ka qenë duke udhëtuar në drejtim të Lushnjës, kur një prej gomave është shpuar dhe pasi është përplasur me barierat anësore të rrugës, ka përfunduar në oborin e banesës së familjes Dedej. Policia ka shoqëruar drejtuesin e mjetit që dyshohet se në momentin e aksidentit ka qenë me shpejtësi të madhe.